Gjithçka është gati. Edicioni 16 i Festivalit Ndërkombëtar Operistik Marie Kraja do të ngrejë si pari në orën 19 në Teatrin e Operas dhe Baletit. 15 konkurentët u prezantuan para jurisë ndërkombëtare të përbërë nga disa prej drejtuesve më të rëndësishëm të teatrove evropiane, një mundësi e artë kjo për të evidentuar dhe për t'i dhënë shanse të reja karrierës. Në 105 vjetorin e lindjes së Marie Krajës, vjen me një sërisish. Inva Mula zëvendëson Zanaçelën në rolin e producentes, ndërsa Enkeleda Kamani, fituese e vitit të kaluar, do ta zëvendësoj si prezantuese. Një tjetër risi e këtij viti është dhe mundësia që konkurrentëve më të spikatur i ofrohet nga Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit. Një çmim special do jetë Singer of the Future, Nina Mula. Pas disa viteve mungesë, do të rikthehen në skenën e Marie Krajës dhe elementët e spektaklit me të ftuar të shumtë.